Kur janë me aktiviteti ekonomik, kur bjen aktiviteti ekonomik, bjen GDP-a nuk të rritët. Neve po na rritët GDP-a. Do me thonë s'ka logjik inflacioni këto kurgjë. Zero. Ideja është që përderisa janë rritur çmimet, përderisa Bajrami është profesoreshe filozofisë e ekonomisë. Inshallah është filozofisë. Valloj për juve është të dyjat. Jo, filozofisë po. Po ekonomisë nuk bën. Juve edhe logjik. Jo ma gruma e mëshme, se Hikmet e Bajrami është vështirë me gjithë. Gruma artikulume se Hikmet e Bajrami me janë rritur çmimet krenar edhe të produkteve të cilat janë importuar në Kosovë. Logjik, është profesoreshe logjike. Kur rritet ky produkt arritet edhe tarifa doganore. Përqindja nuk rritet tarifa doganore. Përqindja rritet. Qysh po rritet aktiviteti, o Arben, kallzon ti kur të rritet çmimet, qysh po të rritet ty aktiviteti? Ti dush me kursy kur s'ki pore, o Arben. Si rrit çmimet? Logjika, sipas asaj që unë kam kuptuar tek zonja në fjalë. Fukaraja kursen i postulli shpenzon, pro populli, po kursen se u rrudh ekonomia. Nuk po shpenzon se s'po shko për para Kosova. Shumë e thjeshtë. Ai personi që i ka blimi 100 euro hoshin për shtëpi, tash do të 180 euro. Nështë do të me dy për... Dhe jo, qa me thonë këti tash besë... Po për shta Albini pja rrit ato shtesat. Po dhe po pja rrit shtesat e fmive dhe një moment televiziv shtu që nuk e kapën do të gjia. Aktimet e koalicionit. Edhe njerë, që shka argumenti? Aja, përse e televizor. Jepi edhe njerë argumenti. Cilja. Manoli u Kam suprat e jona me thot qytetore duhet të kursej. A e dini që ke qeveri ka hom lëni më qivra, a gjen kurti. Këtë argumente e dojë që këtë shara. Ka dhom lëni më qivra, musulonin. Uaj edhe ato kur e thot mirë. Tja e do marrova, te ka dhom më do marrova. Se? A dve ke era. Kur ka dhom më do marrova. S'na ka me shpallë dhe profet. Në dhona edhe kur ka pole ka mirë, veç profet me shpallë. Ka dhom e qivra, ka thot, luta. Nuk jam i tillë më sot. Por, një pyetje. Di që qedi, A e ka argumentuar Kurti duke i lënë liderët e tjerë të partive tjera të kërkojnë zgjedhje? Dhe ndoshta duke e bërë nesër veprimin me një kandidat të dytë. A do t'jetë ky ajo loja e viktimizimit të Kurtit që unë u afrova 7 kandidate zgjodhen Dimalin. E drova vetë. I luta vetë nuk më zgjodhen. Ua zgjodha Glaukun prap nuk deshtëm. Se kanë obligim po marrëveshje politike, i cilës do parti politike. Po dhe kanë obligim. Po flasë do të efektin e PR-it. Na jena këtu me tregu popullit. Për shka jena këtu? Me tregu popullit që asnjë deputet i një partie politike që nuk kanë marrëveshje politike me vetë ndosje, nuk e ka asnjë obligim me votu kryeministër. Po parasysh o dujnë gjithë as dojnë. Ai me zor do të Albin Kurti, mi ko përfyti, këtë partit politike, me thonë, qëre, nisë ka të një rikip, që zin koalicion me mu. Pa e kuptu dhe që kem të full. Pse për dashka në ta me Albin Kurti edhe Angela Merkelin të abjen këtu, dhe që kjo kandidatja jeme për kryeministër, pse ka në obligim deputet e partive tjera, jo, se ka në obligim, për sa ka në me shkull zjedhe, jo për jo, kena me shkull zjedhe, për sa ka në me s'po dojnë be marrëveshje arton, s'po dojnë, se po dojnë me nëzonë ngusht Albin Kurti. Qere Albin që kina buna ti? Qere na që kina buna, nuk lujna më bu kryeministër. Edhe vazhdoj me thonë, pe non shkurtit,